Studimin 20 vjeçar i profesorit Argentinas Didier Norberto na bën nder, sepse si ju ta dëgjojmë gjatë bisedës me të, do të mësojmë edhe fakte të tjera si ai për këngëtarin e famshëm të tangos Enrique Cadicamo, Puro Arbresh e të tjera. Profesor Dedier, ju falenderit shumë që pranuat kërkesën tonë dhe të miku tonë Albert Ramaj që t'ju intervistojmë lidhur me studimet tuja për arbreshët e Argentinës. Dhe kam nderin t'ju prezentoj kolegën time, bashkëpunëtorën time, Tringa Berisha, e cila do të nëndihmojnë në këtë rast në intervistën me dhe edhe herë falenderit. Për shëndetje, mirë dita. Së pari, ju falenderoj për gatishmërinë tuaj për ta realizuar këtë intervistë. Si pyetje e parë, gjë që më ka zgjuar shumë kurreshtje do të ishte: si fillove dhe si u interesove të hulumtosh në lidhje me arbreshët e Italisë? Kur bëhej një investigacion në vitin 1976-75. Në realitet, kur fillova hulumtimet e mia nga viti 1966-1985, së pari fillova të hulumtoj emigracionin italian në Argentinë, konkretisht emigracionin italian në Luhan. Por, me që kërkonim disa burime të cilat në shpien të origjina e rrënve të emigrantëve, filluam të kuptojmë se një pjesë e madhe e tyre që erdhën në Luhan, shumica tyre, vinin nga San Demetrio Corone, Santa Sofia de Piro, Vacarizzo Albanese, San Cosmo Albanese, Makia Albanese e të tjera. Kështu që, paraqitja e këtyre emrave me lidhe direkte me emrin Shqipëri ose Epirio, filloi të na orientoi ka mendimi se kemi të bëjmë me një prezencë të një bashkësie emigrantësh, që më shumë se kuptimi i mirëfillt i fjalës italian, pra të lindur atje, ishin të lidhur me kulturën dhe gjuhën shqiptare. Në këtë kontekst, a ke pasur ndonjë kontakt me arbreshët, me çdim që në Lujan ka shumë familje me origjinë arbreshe. Është një lagje që është pothuajse vetëm me tyre. Nga hulumtimi im i parë, që më pastaj vazhdon me të tjera, pata rastin të shkoj në Itali, të njohë komunat shqiptare, të jap leksione në San Demetrio. Këtu në Luhan është një lagje që quhet Santa Elena, që është lagje ku në shkallë të lartë gjendet gati të gjithë pjesëtarët e komunitetit arbresh. Dhe si do ta rrugullaksonte me pak fjalë, çfarë komuniteti është, si është organizuar, sa është integruar në komunitetin Argentinas? Do të thonë, si do ta përkufizonte, si është organizimi i tyre i brendshëm dhe sa janë të integruar në shoqërinë argentinase? Bueno, tienen algunas particularidades. Primero son varias oleadas. Ekzistojnë disa veçanti. Së pari, duhet të flasim për disa vërshime turistësh, emigrantësh. E para, i përket periudhës 1880-90 deri më 1914. Dërsa, vërshimi i fundit ndodhi pas luftës së dytë botërore deri në vitin 1960. Dërsa, akoma është prezent një kolektivitet i cili me kohë është rritur dhe fuqizuar. Një kolektivitet shqiptar ose i bive shqiptar i qëndrushëm në numër i cili, duke ju përgjigjër pytje suaj, u bë patron i një integrimi për zgjedhës. Emigrantve, si të tilë, i është dashur që të martohen ndërmjet veti, por edhe të jetojnë në të njëjtat vende. Kjo është edhe arsye pse ata janë të grupuar në një lagje të tërë, si që është për shembul lagja Santa Elena. Pra, ata e kishin hapsirën e mitësis, familjen e tyre, ndërtimi se cilës nuk është bërë nga ata. Ajo që ka është të rëndësishme, është se ata e mbajnë dhe flasin gjuhën e tyre arbreshe. Këto vlera personale dhe përkatësi mundohen të mbajnë edhe fëmijët, edhe pse ata shihen të jenë më shumë të integruar në shoqërinë argentinase. Nëse ky identitet mbahet dhe përcillet te gjeneratat e emigrantëve, ata njëkohësisht do të ruajnë vlerat, por edhe të jenë të integruar në shoqërinë lokale. La
Y esto, digamos, ellos vinieron hace durante tres etapas. Këta emigrant kanë ardhur në Argentinë gjatë tri etapave. Megjithatë, emigrimi i tyre i parë ka qenë në Itali para më shumë se 500 viteve. Ajo çka më zgjon vëmendje është se si këta njerëz kanë ruajtur gjuhën dhe zakonet, megjithatë së pari kanë qenë të influencuar për ndryshimin nga kultura dhe gjuha italiane, e pastaj të emigrojnë në Amerikë, saktësisht në Argentinë. Ata ruajnë një kohezion shumë të fortë që në të njëjtën kohë favorizon faktin që të ruhet edhe zakoni i tyre, për shembull, gjuha e tyre. Duke pasur parasysh numrin e shqiptarëve në Argentinë, shumë shpesh përfaqësia e ambasadës shqiptare në Argentinë i konsideron shqiptarët që janë këtu si një përkatësi nën përfaqësimin e saj. Rreth një dekade më parë, ambasadori i Shqipërisë në Argentinë Banush Gozdari organizoi një sër kursesh në Shqip. Personi i autorizuar për të zhvilluar të kurse ishte shoqja e tij, e cila vreti se këtu në Luhan përdoreshin fjalët italo-shqiptare, ose vetëm fjalët shqiptare që ishin shumë arkaike, por jo edhe moderne. A e din zotria, por aktualisht mos kam e zonë se sa është numri i tyre dhe si e bën dalimin në mes të italianëve dhe arbrezhëve se pse kanë ardhur në njëjtën kohë të dy pavë. Porque como no son un grupo nacional, është shumë vështirë të dihet sepse meqarbreshët nuk janë një grup nacional i konstituuar dhe përveç kësaj, bazuar në burimet sekondare, ata nuk figurojnë si të tillë as në listat e regjistrimit të popullsisë. Ata mund t'i gjesh si shqiptar ose si italian, por jo edhe si italo-shqiptar, sepse kjo nuk është një kategori regjistrimi me të cilën ata mund të identifikohen as me numër e as me vend. Për këtë, ata mund t'i gjejmë në vendet të caktuara. Dim që ka shumë të tillë në Luhan, Rosario, Playa Blanca dhe në ndonjë vend agroindustrial, siç është për shembull San Juan i Mendoza. Por, nuk mund të bëhet ndonjë llogaritje në numër pasi që nuk kemi burime të sakta. Ju keni pasur rastin të bëni edhe një studim për italianët. Cilat janë dallimet ndërmjet italianëve dhe italo-shqiptarëve? Muy marcada. Es más, los italo-albaneses que vienen a Luján, de San Demetrio, Santa Sofía de Piro, Bacarizo, San Cosmo, en Marquia, dallimet janë të dukshme, sidomos janë të dukshme të italo-shqiptarët ose arbreshët që kanë ardhur në Luhan nga San Demetrio, Santa Sofia de Piro, Vakarico, San Cosmo, Makia Albanese, të gjitha që janë nga Kalabria. Janë fshatra që gjenden për balë detit jonë, jo më shumë se 10 km distancë. Kështu që, ndërmjet tyre, kam një komunikim të rëndomt, me gjithatë, ata janë të ndarë nga kordonët e bjeshtëve të italisë, të cilët të japin përshtypjen se ata nga njëherë nuk kanë kontakt me fshatrat kalabreze të anës tjetër të bjeshkës, për shembull me Akri. Atëherë, ka migrant kalabrez nga Akri në lagjen Santa Elena që dallohen si kalabrez, jo si italian shqiptar. Edhe arbreshët ishin shumë të dallueshëm, duke qenë shqiptar ose italo-shqiptar, por jo kalabrez. Në takimet në shoqërinë italiane, ata uleshin për shembull në një tavolinë të veçantë të vetën. Po, ata janë një segment social i diskutueshëm. Ambasada shqiptare i konsideron ata si shqiptar, ndërsa ajo italiane i konsideron si italian. Kur erdhën në Argentinë si emigrant, si u regjistruan ata? Si italian. Atëherë nuk ndodhi asnjë ndryshim, nuk u konsideruan minoritet. No había ninguna posibilidad a menos que el propio inmigrante lo señalara de que fuera consignado como tal en los registros censales. Pero en los registros censales aparece la Jo. Nuk ekzistonte ajo mundësi, përderisa një emigrant të deklarohej si i till. Un italo albanés necesariamente Aparecite la. Grazie mamma. Aparecite la. Te dute ma ka mundsi tash unë po plus diçka. Sa kohë ju ka dashur që të studioni arbreshët
Dhe kush ka udhëheqën për vendbanimet e tyne, për të arderit e vërteta që e thoni për ardhërës? Tu e kudas interna si eksterna. Kam pasur udhëzues të brendshëm dhe të jashtëm. Hulumtimet e mia janë të bazuara kryesisht në një kornizë institucionale dhe, nëse më është dashur të shkoj të vizitoj komunat italo-shqiptare, vizitat të tilla kanë qenë të ndërmjetësuara nga institucionet, si që ishte qendra për emigrim në Rom apo të tjera. Me gjithate, kur më duhej të hulumtoj dhe të lëviz brenda komunitetit shqiptar, atëherë më e mira ishte të apeloj të mekanizmat e njëjtë në përmes së cilave ata migruan. Ata nuk erdhen këtu në mënyrë spontane. Ata erdhen përmes si që quim ne, zinxhirëve migrues, do të thotë, përmes kontakteve ndërpersonale. Njëri e ka sill tjetrin, burri ose gruan, shokun, dhe kështu ata kanë ngritur shtëpi në lagje, duke formuar pastaj një komunitet të mirëfillt. Edhe sa i përket hulumtimit dhe intervistave, kam vepruar njëjtë. Fillova me një person, i cili më pastaj më ka dërguar te të tjerët. Po thë që mënyrën që ka o kontaktu me shqiptar, mas pari më spjegoj që kam financiu projekte disa institucion italiane dhe Argentinës që kam punam këto, po mënyrën që ka kontaktu shqiptar zërte një kam njërë që shka nërë dhe ta prej Italisë. Njoni ka e ka bru tjetërën edhe o posi një zinxhir. Edhe kjo pastaj të tjerë. Kjo ka e njëmistu njënin, e tjetëri ka të regu për një shqiptar të rreshtë. ¿Cuántos años en total demandó o sigue sí, la investigación? Porque tampoco lo tenemos. En realidad es una investigación que no termina. Në realitet, ky është një hulumtim që nuk përfundon. Nëse të shpreh interesim, mund të fillosh me një hulumtim të një vendi tjetër. Kur dikush pranohet në një komunitet, atëherë në një formë bëhet pjesë e atij komuniteti. Atëherë nuk është çudi pse mua më kanë përshëndetur në Shqip derisa isha në njërën nga rrugët e Luhanit. Unë po ashtu marr pjesë në festat e tyre dhe aktualisht kam kontakt me ndonjën nga emigrantët. Prandaj, kjo është një hulumtim që nuk përfundon, sepse dinamika dhe fluksi i migrimeve ndodh gjithnjë. Kam takuar njerëz të cilët donin të vinin këtu nga Italia që nga fundi i viteve 80-ta, por edhe të tjerë në fillim të vitit 2000 do në të shkonë në tje. Pra, zinxhirët e kontaktit janë gjithnjë në lëvizje. Fakti që hulumtimi është kryer nuk qëndron. Si e tillë, kjo dinamik vazhdon, edhe pse nuk shkruhet në mënyrë periodike. Zoti Dedier, më duhet me pyetë personalisht diçka ju nga 85 që njihni. Kemi mësu diçka të gjuhës arvanitase? Një una, i lila prendje në algún moment? Pilla dhe nëse kam mësuar ndë një moment, e kam haruar për shkak të mungesës e praktikës. Qka i përqeni të traditat e tyne që keni pas rast ju të sheni dhe i qmoni? Las komidas. Mantienen las komidas tradicionales, particularmente në la komida del sur de Italia. Ka shumë. Ushqimet për shembull. Akoma ruajnë ushqimet tradicionale, po sa qështë një lloj ushqimi nga jugu Italisë, pastaj traditat religjioze. Ata kanë familjen e tyre në San Demetrio, e cila ndodhet jo larg nga këtu, ku e kanë të shëntin e tyre. Në ditën e të shëntit, ata praktikojnë zakon në ecjes në rrugë dhe organizojnë një fest që fillon që në mëngjes me lojra, shërbim ushqimes, kalimin e të shëntit në thojza dhe në fund përfundon me darkë. Kjo ndodhë gjdo dit muaj tetor në kishën e tyre në San Demetrio. Kështu që të gjitha këto zakone mbahen apo i mbajnë të gjalla, edhe pse logikisht me një dinamik më të vogël, me që gjatë dekazës e fundit, shumë emigrant i përkasin fazës e fund të emigrimit, kanë vdekur, do më thonë, shumë prej tyre. Me qenë se keni qenë në mesin në tyne, mos keni rastësisht ju kanë dhënë ose i keni gjeru vetë materiale, qoftë filmike, qoftë audio, qoftë video, qoftë fotografi të tyne? Korrekto, kedan, I tërë seksioni punus e tërë puna, kontakti me emigrantët, është bazuar në mekanizmat e intervistave, prej të cilave disa kanë zgjatur më shumë, disa më pak. Të gjitha intervistat kanë qenë të incizuara, por për së këtyre, ekzistojnë regjistra, jo të mjet,
por të vetë komunitetit të realizuara me rastin e festave të tyre të ndryshme. Shumica fitoreve i kanë organizatat për cilat ky punon, edhe në atë kohë kanë ka bërë intervista ma gjatë ose ma të shkurta me shumë pyetje të njerëzve që i ka kontaktu. A mund të na siguron në kopje, mund të marrim nëse ka? No, no materiales de grabación en sí porque no tengo copia. Po, në realitet, jo material të incizuar, me që nuk kam kopje, por mund t'ju siguroj materialet të publikuara, një libër me histori komplete. Një pyetje që mua më intereson. Ju sigurisht që e keni paraqitur këtë hulumtim si projekt. Cili ishte reaksionin nga këto meç? Nuk besoj se janë bërë hulumtime të shumta këtu në Argentinë. Apo asnjë nga këto nuk është bërë dhe ju jeni i pari që keni bërë një hulumtim për arbreshët. Nació como parte de un proyecto personal, pero también como parte de un interés grupal. Kjo ide lindi si pjesë në projekti personal, por po ashtu edhe si pjesë e interesi grupor, sepse këto hulumtime janë paraqitur si prezantime në një institut në Buenos Aires që është qendër e studimeve për migrime latinoamerikane ose shkurtimisht CEMLA. Emri i komunave tërhoqi vëmendje të menjëhershme të të gjithë. Me këtë rast, unë pranova një shtytje nga jashtë në mënyrë që unë pastaj ta konsideroj atë si një grup për studim me interes të përgjithshëm brenda studimeve për emigrime në Argentinë. Më pastaj, ky studim u bë paksa më i famshëm dhe u bën disa studime për italo-shqiptarët në Rosario dhe në disa vende të tjera. Ju mund të vizitoni Lagjen, por edhe Famullin, edhe pse ato gjende në vendet të ndryshme. Pi vjen këtë që e kemi kontaktu që aqë vonë, që kemi rronë kontaktu të se kishë mujtë me na bondë në intervjisë, vetëm gjusar të kemi njerëz, edhe pse kanë këto Lagjen, nuk jetojnë këto, vetëm që jemi po në thotë me shku të rritë e kisha, do të shkojnë, ose bile me gjiruat pjesë që është një simbol edhe një vend ku njërë më lirë. Po, edhe në adres tjetër që ka du më thonë në Lagje ku jetojnë, kështë me qenë mirë më në dhonë, edhe deshka të pysë, tërë të kohë që i keni kontaktu, nuk ju kanë dhënë ndë një dhurat, kujtim prej punës që keni bo me ta? Shërë parte dhe... Por të qenë pjesë e rrjetëve, është një thënje shumë interesante e një hulumtusi kanadez Frank Sturinos, i cili thotë se për të hulumtuar si duhet të pranosh në atë rrjetë, duhet të jesh pjesë ati rrjetit. Dhe ku të pranosh në atë rrjetë, atëherë do mësë bësh pjesë e mekanizmeve ndër këmbimor, për shkak të favoreve që bëhen ndërmjet vetë. Njëjtë, sikur emigrantëve të sapo ardhur që ju ndërtu shtëpia, kur realizon një intervistë me ta, shpesh të duket sikur atyre ja ke kthyer një farë vlere historike të identitetit, për të cilën gjithnjë të janë mirë njohës dhe të nderë të kthejnë materialisht. Për shembull, për mua ka qenë pa mundur të kthejmë duarthat në shtëpi pa produktet të tyre, me që gjest si kur donin të me falenderonin për vlerat historike që ju janë këthyër. Ju e kini të ditur mikpritjen tradicionale shqiptare? E dhe si, usted tuvo la oportunidad de conocer, digamos, la importancia que le dan al recibimiento de sus invitados los albaneses? Po, naturisht, e kam përjetuar vetë. Lo he sentido muy vividamente, muy... Po, dhe më thënë, dhe sikur që ata dhe ne ju jemi shumë falenderuz dhe mirë njohës dhe për mikpritjen tuj që nga batë dhe nga mundësu të realizojmë të intervistë për arbreshër të Argentinës. No, por favor, era grej. Ju lutëm, falenderuz u jam unë juve. Si që morëm veshën me gjithate ju që keni dhënë fjallën e fundit se për këtë hulumtimit të arbreshëve. Po, do të vazhdojmë. Como dijo anteriormente, usted no finalizó, no dio por cerrado esta investigación. Todavía hay espacio para descubrir más. Yo, ¿cómo acá a pedir por Julián Tim? Somos de los costumbres.
Faleminderit juve. Desha të bëj një pyetje. Në tërë këtë hulumtim që keni bërë, a keni bërë diçka në lidhje me origjinën e Ernesto Sabatos? De Ernesto Sabato, no tanto, pero hay una serie de... Por Ernesto Sabaton, jo edhe aq. Por janë njësër autorësh që merren si udhëzim në këtë aspekt, si që është Espiritu Porteño, ose autor të këngës si Enrique Cadicamo, që në realitet janë fëmijë direkt të dy arbreshve. Në Luhan është një rrugit që quhej Enrique Cadicamo, e cila mund të gjendet me që është emëruar nga arbreshët. Në fakt, njerëz me mbiemrin Cadicamo mund të gjenden në çdo të tretin blok të ndërtesave. Ky se ka hulumtur shumë Sabaton, vetëm është një këngëtar i tangos shumë i njohur ka qenë, që ka pasur prind italor shqiptar arbresh. Enrique Cadicamo. Este es el libro, es en realidad un libro de... Mirë, kjo është libri. Në realitet, është një libër diskutimi i shkruar me qëllim që njerëzit që nuk janë të lindur me histori, të kuptojmë pak për rezultatet e hulumtimeve të publikuara këtu në Argentinë, në Itali, por edhe në Izrael, me që unë kam publikuar edhe për arbreshët në Izrael. Në Izrael, si të lindi ideja që... Po, në Izrael. Është një revistë ndërkombëtare e Qendrës për Studime Interamerikane dhe të Amerikës Latine që publikon punime rreth hulumtimeve për emigrim. Kështu që rezultoi interesante hulumtimi mbi emigrimin zinxhiror të shqiptarëve. Shumë nga këto dhe gjëra të tjera interesante mund të gjenden në këtë libër. Así que bueno, espero. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Arbrisht. A ver, comer, comer. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Muy bien. Es un idioma complicado. Que es importante porque... Është interesante të përkthehet ky libër sepse në Kosovë shumë njerëz nuk dinë se në Argjentinë ka pasur një val migrimesh të italo-shqiptarëve. Mendojnë se ky vend përbohet nga argentinasit, italianët, spanjollët apo edhe gjermanët. Bile, as familja ime nuk e ka ditur për këtë, derisa kemi ardhur në vitin 1997 dhe i kemi filluar të kemi kontakt. Unë kam kaluar edhe në për Shqipëri. Po, atje, por në Kosovë, veçanarisht ka pasur probleme, lufta dhe konflikte dhe 15.000 km larg, ne takojmë italian me origjinë shqiptare. Mund të kemi pëlqimin tu i thuj, po që se gjejmë dikant që na e përkëthen atje dhe... Po, ta që kish pas qef shumë me vëmë. Faleminderit shumë pra. Si, le gustaria që este libro në momento sea... se pueda traducir al albanés, le dije que con suerte. Ojalá. En ese caso, obviamente que no vamos a encontrar. Recoge en el par, de te otorgo en Yume. Dice que si eso sucede, la primera copia será enviada. Bueno, muchas gracias. Para entender el tiempo. Muchas gracias. Yo voy a entender. Muchas gracias.